ai cili lexon një shkronjë nga libri i Zotit, një shkronjë nga libri i Zotit. Ai para shkronjë ka sevap. Dhe një sevap për një i bëhen 10. Për çdo shkronjë nga 10 sevape t'i jep i madhe Zot kur lexon Kur'anin. Për çdo shkronjë të Kur'anit nga 10 sevap. Kjo është për Kur'an është. Andaj të dashurit e mi. Imaginane bashkë me mua. Sura Fatiha i ka 139 shkronja. Nëse përpjestojmë bara herë 10 nga çdo shkronjë ka 10 sevape, sa na dalin 1390 sevape. Ndërsa i tër Kur'ani i ka 321.180 shkronja. 321.180 shkronja në një mendim. Nëse i shumëzojmë me 10, sa na del? Na del 3.211.800 sevape. Krejtë Kur'ani, nëse lezojmë e bëjnë hatme, na del se kemi fitu sevape 3.211.800 sevape. Për mbi 3.200.000. La ilaha illallah. Nëherë ka bo Kur'anin hatme një musliman, i ka marë për mbi 3.200.000 sevape. A muslimant lezojnë Kur'an panal, mesatar janë mujt me bo hatme. Mesatar janë. Dhe kjo të dashurit e mi është vetëm për lexim të Kur'anit. Po ku janë sevapët dhe që për këqyrë, e ku janë sevapët që për knaqesh me te, e ku janë sevapët që për meditan atë. La ilaha illallah. A shëtë qëfar begatije, e qëfar madhështije, e qëfar shpërblimi, e qëfar mundësije, Allahu na afron neve me ngritje të Zotit.